Mirë se erdhët në Ferma Viv të ndërruar teleshikues në këtë gjysmë finale. Drejt finales së madhe të 12 qershorit për përcaktuar fituesin e partë, edicionit partë të Fermës Viv. Deri më tani jemi njohur me tre finalistë, Qiljeta, Dionisi dhe Editea. Cili do t'jenë finalistët e tjerë. Mbrëmja është e gjatë, këtë ju apremtoj dhe do t'njohim jo vetëm finalistët, por edhe surprizat tjera cilat Agaj ka menduar me shumë kujdes. E para për t'ju dhënë shijen e një ferme që ju nuk e keni provuar asnjëherë më parë, dhe e dyta për t'kurorzuar me sukses të rrugtim, i cili përmbush gati 3 muaj, e që kemi ndarë si bashku emocionet forta, busqeshi e lotë sa të duash, por tek e fundit shumë i vërtet. Ashtu si që në rastisi dhe në mbrëmjen e sotme dhe dua ta përsëris, që mu desh të improvizoja së bashku me Enkelin Arminën, për shkak të mungesës së Besit dhe Fjoralbës, edhe këtë prezantim. Por gjithmonë për qenë besnik nda jush, e kemi dashur, e kemi dashuruar dhe ne fermën gjatë saj rrugë, me gjithë se nuk ishim ne protagonistët e saj rrugë. Sigurisht, ka qënë, unë e thash, ka qënë si ne kemi një familje këtu, dhe rolet janë më pak të rëndësishmet, sepse involvimi është i njëjtë për gjithë. Shtu që mua dhe Kelet në vdesht jemi në kuzhinë, sot, kjo është e vërteta. Ndërko, do doja të bëja një falenderim të rëndësishëm, gjithmonë do të bëj në hyrje edhe në dalje të apsirave tona për të gjitha ta sponsor, bashkëpunëtor, që mundësojmë të produksion të jashtëzakonshëm. Kësaj rade, falenderimi është për kompaninë më të madhe të zhvillimit dhe të investimeve, Concord Investments. Ju falenderojmë nga zemra për mbështetjen. Keni qënë të pazëvëndësueshëm në mbështetjen e fermës VIP. Oke, do të rikthemi në lidhjen me arenën. Jemi gati? Gati, gati. Përshëndetje, Bis Enkel, më falë. Përshëndetje, Fjor Sonil, më falë. Qëfar ndodhi në minutat e publicitetit? Qëfar ndodhi mes fermerve? Keli ti mund të flasër se nuk je Besi, nuk e bërë kontrat për të që një heshtur në këtë gjë. Tani, më thejsh parë që mos folë, se tha Agaj mos folë. Tani, më thu mund të flasër se nuk je Besi. Jo, jo, mos folë për Agaj. A, zë duhet flasë për Agaj. Jo, more, ti duhet flasër, shku shtë hejsh ty të drejtën e fjales në shëqyr që të kemi. E, prap, mirë. Për Agajnë. A, për Agajnë, për Agajnë. Për Agajnë dhe të më zjedhë. Qëfar ndodhë aty gjatë fermës? A, ti e të regojmë qik publiku, se nuk kemi bërë kontrata për këtë pune, nuk në heqim pagesën. Më thëmë, pa dyshim, pa dyshim, nuk është se gjdo gjë shkon fjollë, pavarësisht nga gjërat e mira që kemi t'i gjutë dheri në këtë moment, duket edhe ditë të gjata që kanë qëndruar fermerët tanë, flasë për grupin e vjetër, po themi e të, duket një loj lodhje, sepse një loj stresi është, mos haro, që t'jesh, duke se kur jenë liri, po t'jesh ka që afer liri së thoshtë e dikush, dhe mos dale shdot, t'kujtohet se që thoshtë Albano, është e vërtet dhe këtu e konstaton. Pastaj, ethe dhe garës janë shumë të forta, bas 5 ditë është mos gaboj, ne duhet të luajmë për 100.000 euro dhe i është dhe i ankthi i pritjes cilë të jenë finalistët e tjerë të radhës. Mirë që ma kutove, se kam gjitha kojo që flasë për finalistë kisha arruar 100.000 euro, të janë dhe 100.000 euro për të marë më? Janë 100.000 euro për të marë, por asë një nga fermerët që kam këtu nuk i ka arruar 100.000 euro, sepse tani gjithse cili për e tyre është ka që afer atyre 100.000 eurove. Mosarojmë edhe një gjithjetër, që kjo është një realiti pak më i vështirë dhe i quditshëm se sa ata që jemi mësu dhe i mësot. Se mund t'jesh më i preferuari, ose më pak i preferuari për një moment, por për t'ka rritur të 100.000 euro, duhet kalosh edhe disa sfida. Pra, ne sot do ju tregojmë finalistët, por jo finalen. Finalja e cila do të zhvillohet këtu, ka për qënë jo vetëm preferencat e publikut, por mi dhja do jenë sfidat. Dhe ky lloj tensioni është më se i dallueshëm këtu. Dhe për hirë të vërtetës, ajo që unë konstatoj Sonil, fermerët nuk shkojnë të shumë mirë të gjithë me njëri tjetëri. Oh, pra nuk që në kanë filma, nuk që në kanë loje produksion. Kur jemi në reklama, rinë këshu të vequar, dhe flasim e zëtë. E koptuat, se vetëm mund dhe Keli e kemi këtë mundësi. Nuk janë filma, nuk është loje produksionit. Fermer, si ndjeni? Mirë, mirë. Ushi më konë apelit të finalistëve. Pra kemi Qiljetën, Diteën, Dionisin. Flori, si ndjesh, Flori? Shumë mirë. Baby G? Pak nervous. Si kishe thënë ti Baby G, se po e dëgjoja në rrasë se nuk jam në finale, do lë muzikën? Qështu e ka muzika me finale? Qështu e kam thënë? Por nuk është e vërtet. Nuk është e vërtet. Ama, po dole në finale, jepi gaz, Baby G, jepi gaz, e ti veti. Jepi gaz. Roberti dhe Gjensila. Dy hyrjet e fundit. Robert. Robert.
Unë e di që ti se ke marrë si loj, pavarësi se e ke shijuar si loj. Sigurisht. Mendojnë që mund të jesh në finale? Nuk e di, se ka mendu. Do të dëshiroje, mi disnesh këtë. Mi disnesh asë mi intereson fare. Faleminderit. Kam fare, në kuptimin, asë më ka shku menja fare, po që se do më pyse, a e meriton, sigurisht, është tjetër gjë. A e meriton, Robert? Po, normale. Pse? Po, besoj që, tani, ka shumë shpegime, kupton, edhe bazohet edhe kontributit ka se cili në këtë lëmin tonë. Dhe të temë që sigurisht e meritoj edhe sepse edhe sigur të jemë në sfidë, nuk besoja që dikush këtu mund t'ja dali me mua. Për shembull, një sfidë me Steje dhe Renisit, si do t'a përjetoje? Do t'i shkoje dherë në fund? Po në fitoj, që pa diskutim fare? Pa diskutim. Renis, një bicep, që të lutëm një plan bicep shi nga Renisit? Po s'ka lidhe me bicepsat, kërdojnë, loja është më komplekse, ka lidhe me inteligencën, ka lidhe me... Të qëllit i qetë, ka lidhe me strateg, ka lidhe edhe me vrapin, ka lidhe... Ka, sigurisht, një pjesë të fizikës, po ka një pjesë që është truri që është një lojë, sepse nga sa kam parë unë dërë tani, kanë humbur, ata që kanë humbur, kanë humbur vetëm se stresohen. Robert, do të doja shumë një sfidë midis Teje dhe Renisit, do të doja shumë. Nuk di çfarë ka vendosur publiku, por... Do të kisha dashur dhe Renis, mandit të dëgjonim diskutimet e gjata dhe stërgjata për gjithë komponentët që ndërhyjnë tek sfida, okej? Tek analiza e gjatë e Robertit, si thua? Më falë edhe jërë, se së një gjoha. Jo, jo, them pres, me zi pres një sfid për balë Teje dhe Robertit, dhe pastaj të dëgjojmë Robertin me teoritë e veta për komponentët e tjerë. Do më vite keqë për Robertin, do më vite shumë keqë, se kam shumë respekt. Renis, një gjë është e sigurt, ti e sfidan sot. E morëm veshme, e morëm. Jo, dhe themi dhe njerë. Se për në ngatrojnë emocionet me sfidalizme dhe sfidamze. Nuk është e ndimon shumë Sonila duke a thënë shpesht. Jo, jo, ne i bëjmë të përjur të kronikës, thuet në këtë rast, po bëjmë gazetare. Pra, le ta kujtojmë dhe njëherë. Renisi është në sfidë. Renis, ti po vjen drejt finales me një sfidë, kuptohet. Edhe në analizat që janë bërë këtu, është menduar që... Ndo shta kërë shërasti që Renisit shijet në të gjithë spektrin e vetë, pra kemi parë si lojtarë, si fermere, kështu me ratë, të shohim edhe në sfidë. Por për para se të mbrim aty, unë kam shumë dëshirë që me zërin tënë, që është një nga zërat më të bukur basë që ndo njëherë media ka patur, se muzika po e po. Bariton. Bariton. Bariton, bariton, saksisht. Ignoranca ime muzikore, ma të të një bëjgjit mo, po ishte nevojshme që të dijet e publikisht. Po të kiri, nga i di këto gjëra? Kërkoj në opera. A, oke. Atë, Renis, dua shumë me zërin tëndë të ndjekim rukëtimin. Për jetimet e tua, në këto ditë... Në thasë të duhet kënojë në i kongë. Me qëra fjalla, jo, para se të hy, ma ka pak refrenin e këngës tënde të famshme? Ose ato që mendojnë ti që është me famshme, se ndoshta nuk është ajo që mendojnë, si pas teje. Kënga me famshme imja. Filo. Byrek, byrek, o usta murat, katër copa bëjnë dy pare, o usta murat. Remix nga Renis Gjoka. Duo me Kelin. Renis me byrek, ka pa byrek, kjo ka qënë në rukëtimi jëtë në Ferma VIP. Oke. Para se të hyja këtu, kam parë si një diçka që duha të provoj për qef, kryoj një eksperiencë të re. Synimim, sigurisht, që është dhe 100 euro, që nësës, mos bëjmë si miliarder. Tre javë dhe para ka qenë kaos, në thonjë, zë, kisha humbur sistemin, kisha humbur rëtë disiplinën që kam jashtë, sepse këtu kishe vrull tjetër, dinamikat tjera. Nga java tretë, në vazhdim, unë kam pasur një rutinë, pasaj mali për familjen ka ndiku shumë në ato ditët, po them, thërën që të vështira. Ka qënë pikrisht familje edhe publiku. Ta pa, ka qënë edhe arsye pëse unë kam vendosë pasaj që të ri. Jam shumë krenar për vetën time. Mendoj që kam bërë një rukëtim ashtu si që duhet. Besoj që jam shmagur shpesh debateve të kota. Që për mu nuk si edhe nësiloj vlere, oke, nuk të kejtë impact momental në publik.
i cili ka qef shokët e Gallata. Jam munduar për çoj vlerat familjare, edhe besoj që ky është një mesazh shumë i rëndësishëm. Me fermerët e tjerë besoj se kam respektin e tyre përgjithsisht, sigurisht që ka individ, ndoshta që edhe se kanë qef karakterin tim apo personalitetin tim. Më vjen mirë që edhe lëra caktuara evidentohet që unë kam premisat pra në sy të tyre mund të jem dhe fitues. Do doja të bëja më shumë sfida baraz që a do doja ti të ishe më shpesh herë në fund të renditjes i votuar në publiku. Kështu që në këtë kontekst nuk do të doja. Nëse e heqim këtë faktin që në sfidë shon publiku, unë kam qenë i hapur që të jem sfidë që ditë e parë se ka problem fare sfidën. Nuk jam nga ata që po bën nesër sfidë e shallë shpëtoj. Kjo është lojë, kjo është garë, shqesoj sikur me lut dy shok Calceto, me unë damë ekipet ndryshme dhe sa herë të ndi për bat, i hapë rrugën nëse dhe kam shok. Ska lidhe, loja është loj, për zdo të thotë që se kemë shok tjetërin, që ose jetë maksimumin loj. Unë mendoj që tani fermën ka si ndryshim një dhe tjene. Kam pa dhe limitet e vetës, në fermën si kam marrë gjithë shka, gjithë eksperiencën e bukur, eksperiencën dhe marrë me në gjithë jetën, në kujtim që do në bëjt gjatë, për më tepër që ishe filmu me 24 orë, janë të dokumentu me po thëmë gjithë dhe primi imi këtu, më të dregoj dhe fëmijëve të mi, nese pas nese. Kjo është gjithë bukur. Dashur Enis, kjo nuk ishte një rrëfim, kjo ishte një balada, apo jo? Në i farë mënyrëm. Balada jote e fermë së vivë. Isha i sinqertë, 100% ke i rrëfim, po themë, kështu që parim diri që kene ka për të highlightet më kryesore. Ermina, Renisi edhe njëherë, për hirë të kronikës është sfidan, bëshaka, Renis, bëshaka. Jo, s'po bëshaka, kjo është e vërtet. I Renisit. Bezdia që po t'japë duke ta përmëndur shumë erë. Rukëtimi e Renisit, unë i quajta balad, në fakt. Në fakt është si një nga baladat e atyre bendeve që vesh në për të shërte, që janë njëra bend me mirë se tjetra. ACDC, by the way. Ke vesh Green Day e pa fund, do me thënë edhe unë i preferoj shumë. Renisi gëzon absolutisht simpatin, jo vetëm për atë që ka dhënë brënda, për artistin që është jashtë, por për një djalë që aty kam bajtur një loj balance, që ndoshta për disa njërës do thotë, okej, balance normale, por është shumë e vështirë që në një ambient të tjilë të ruash normalitetin, mirësjelin dhe balancën në të gjitha aspektet, qoftë në punë, në pjesën shoqërore me fermerët e tjerë, të ruash qetësinë, të dish të menaxhosh situatat. Personalisht, do doja që Renisin pa tjetër të shikoja në finalis, përse mendoj që Renisin meriton, kështu që Renis, good luck për sfidën, të aurim me gjithë zemër. Faleminderit, i përsoj shumë fjallët, faleminderit. Dhe shpresoj të të shohë javës tjetër në finalis. E ketë sigurt, pa merak. Renis, kushdo që do tjetë për balë të jesot, do ketë parasysh. Thunder! Thunder! Okej, e sigurt është që Renisi është në sfidë, por e sigurt është edhe që në dy klipet e radhës, të dy protagonistët nuk do tjenë sfidan të Renisit, por do tjenë finalistët e fermës VIP-i Djekim! Nga momentin që realizova atë që desha, tablon, besoj që është kryer për mua gjithë shka prisa nga kjo udhëtim. Ka kaluar pak parashikimet, ishte akoma më mirë, më thënë vërtetën. Një eksperiencë e bukur, me sfidat e veta, një escaping për mua, eskapadë do thëja që nga rutina ime si piktor, si qytetar i Bruxellit, një fermë egzotike kështu, me të gjitha elementet klimaterike, ka potencial për të qënë një show, jesë akëm ishte mirë. Nuk kam pas asë një situatë vështirëtë. Duke show farë interesante një prashetes ku dikush me këmët zbathë, me fermë, imagino këmët zbathë, i vë këmët me orë, i mba mbi tavërinë e bukës. Me lojra njëzit që nuk bëjmë për të tërë në sy. Me Florin, patëm një kimi, patëm një mirë kuptim, tolerancë, patëm një dëshirë për të shëqëruar. E se do të arribërë dhe më këtë eksperiencë, sigurisht do isha paka shumë unë e i që jam, sepse shose unë do kisha mundësi të dëshërë diqka, kë nuk ka shumë të ngërdikë. Pra të vishtu si VIP do t'jesh një kaush i vërtetë, këtu do t'vishtu si njeri i vërtetë.
Unë mendoj që mund ta fitoj kushdo qoftë për arsye të natyrës të lojës, ku sfidat nuk janë vetëm, si thua, privilegji njerëzve shumë fort, janë privilegji njerëzve të qetë, njerëzve racional, edhe fizik pak, domethënë është e përballshme për një vajzë, desha thënë. Kështu që në këtë aspekt është e paparashikueshme. Besoj që ka për ta fituar një vajzë. Pjesa ime te firma VIP ka qenë një experience shumë të bukur. Në fillim ka qenë pak më vështirë. Kam pas pak komplekse. Unë jam edhe kam qenë gocë fort, ama këtë një vit, dy vit e fundit nuk jam një kaq fort. Edhe thashë di qa, direkt do hy atje, ku është pak, jo pak më vështirë, ama te vështira. Kemi hup sfidën e parë që kemi po atë dit edhe kemi qenë të fakiret. Okej, edhe thashë me veti që jam të bo këtu. Nuk besoj isha të vetën se mundë me nejtë, mundë me bë. Ama ambienti ka qenë super, super bukur, një natyrë me kafshat. Nuk erda për çmimin, unë erda për me sfidu vetën, me dalë në për shumë kamera, me shumë artista, me shumë aktor, me shumë njerëz, ai kupton që merren me këtë punë. Kur dola nominim me Jesse dhe fitova sfidën, nuk di, mora një sfrymzim. U bëna fiksi kur ajo Gordana që kam qenë 16 vjeç, 18 vjeç, që vetëm don me kërcy, me fol. Për mua atëherë ka fillu lojën si konkurrent. Edhe atëherë fillova me shoqëru me njerëz më shumë, me fol më shumë, me gatu, me pastru, me shku të stalla, edhe fillova me shiu. Një person që më pëlqen më shumë ti te firma ka qenë Buçko. Kam kalu shumë bukur edhe me Gloria, po me Gloria kam pas një, dy, tre probleme. Ato që më kanë bëhe mirë, ato për mu më kanë qudit, edhe ato që kanë qenë keq ose falso ose whatever, ato nuk ishte diçka qudiqme. Kam bëhe një gabim ose dy gabime këtu, kam mundësi se kam thanë një fjalë që nuk duhet me thonë, ose kam bërtit, ose kam qenë nervoz. Unë jam një gocë që mundë me qenë perfect, për nuk do, unë e du njerëz me mdash për kjo që jam. Ma mirë me ka surprizu Dionisi, edhe është një djallë me moral, me respekt, edhe Dionisi, edhe kur kam pas problem, une edhe kur kam qenë krevat, Dionisi ka qenë atje për mu. Nuk kam ardhë me një strategy, nuk kam ardhë me një loj, po kam bë show. Unë në sfidë kam besim të vetë në sfidë. Kam qef me fitu, bo deri sa unë jap maksimumin, besoj aq mundë me bë si njerës. Edhe të kjo loja du me jap maksimumin. Ska mujt me bë diçka ma mirë, edhe është një experience që kam e majt me në gjithjetë në time. Po, jam shumë lumtur. Para një herë këngë të reja të presin, se për pak deshna le pak. 100%. Po. Më thuaj si ndihesh tani? Ndihem shumë mirë, shumë krenar me veten time. Faleminderoj krejt njerëz që kanë votuar për mua. Ju dua shumë edhe faleminderit firma VIP për një experience më të mirë në jetën time që kam kaluar dhe jam shumë e lumtur që jam te finale. E dua këtë dëshirën tënde për jetën, këtë gjallërinë, alegrinë që nuk është ndalur për një sekond. Një njerëz që ja merr shijen jetës në çdo sekond dhe kjo të bën mirë, Baby G. Edhe unë e kam shijuar, ky ishte opinioni imi. Robert. Faleminderit. Pra, intuita jote që por gjithçka që ti bëre, pavarësisht se në një kohë shumë të shkurtër dhe si që nuk është tipike në fakt për ata që hynë shumë vonë në garë, nuk gaboj. Je finalist i Firmës VIP. I shpesoj mos ti zgënjej ata që besojnë tek unë në këtë garë, shpesoj të më kuptojnë në vazhdimin e garës edhe të më pranojnë për ato që do jem. Çfarë mendon se të kanë pëlqyer, Robert? Ti ke ditur të provokosh, të ndezësh debate. Ti je tipiku i atij fermeri apo një pjesëmarrës në një reality show që mund ta ndaj publikun në dy pjesë pa frikë, o e duan o nuk e duan. Çfarë mendon se të ka shpërblyer në këtë rast? Mendoj që shqiptarët kanë nevojë për cilësi. Shqiptarët nuk kanë nevojë më për kinema, domethënë njerëz që bëhen të mirë
gjithkohës, shqiptarëve i mungon sinqeriteti i njerëzve që publik, edhe duan një gjë të vërtetë, edhe duan dhe standarde të tjera, sepse në këto lloj telerealitetesh neve në fund të fundit demonstrojmë një standard qytetarie. Dhe deri tani ka rezultuar që telerealitetet në Shqipëri kanë qenë disaster, kanë qenë gjërat më të shëmtuara. Ne kemi parë telerealitete ku njerëzit ofendohen me njëri tjetrin, njerëz VIP gjoja, me termat më skandaloz, edhe kjo si standard komunikimi. Do më thonë, thjesht, duke ngrënë bukë dhe duke thënë gjërat të mërshme për njëri tjetrin. Shpifin, do më thonë, gjithë kjo gjë, besoj që njerëzit i ka lodhë, dhe sot njerëzit kanë dalë nga, do më thonë, kanë udhëtuar, kanë parë në Evropë, dinë më shumë, edhe kërkojnë dhe nga shqiptarët të ngrihet ky nivel, komunikimi mbi disë njerëzit të mençur, të thuajnë gjërat bukura, të thuajnë gjërat mira. Mirë, ti të bukura dhe të mira nuk është se ke thënë shumë, i ke thënë atërë, por ke qënë edhe i hidhur, ke kaluar ndo njerë. Dhe kufite në një shtëpi nuk fiket cigare në tavull, unë në fixhën e kafes, unë në shtëpinë time se bëj. Kam thënë gjëra të tjera që një shoqë nuk e trajton dot si do ti publikisht, edhe nuk besoj që ka një prit shqiptar që do shikonte vajzën e vet që dikush i thotë, "Ej, ti do flesh me mua sot." Publikisht, tu po flasim gjithë në sy të gjithë Shqipërisë, ne nuk mund të abuzojmë njëri tjetrin. Unë kam ngrit zërin për gjëra që unë i shoh shumë gabim, ama këtu jemi të gjithë, kemi komunikuar në mënyrë të mrekullueshme, kemi pas momente të bukura emocionale që ju as nuk i merrni fare sepse ju kërkoni skandalin. Nuk jam unë që kërkoj skandal. Jeni ju që ofroni skandal në show, kur them ju televizionin përgjithë, çdo lloj televizioni në Shqipëri, po flas në Ja vëm pikën Robert, ja vëm pikën, se kemi televizioni sjell këto standarde dhe ka njerëz që nuk i durojnë dhe po publiku shqiptar e do këtë gjë. Pra e duan shqiptarët këtë gjën. Gjërave ju vësh emrin. Tani ju vësh emrin pavarësisht mënyrës. Jemi të dy njerëz televizionit, ti nuk e di që në televizion shqiptar kanë 90% domethënë me të ardhmë vjell, njerëz jo të vërtet. Tani ça? Qëndrojmë këtu Robert. Pra ti mendon që Ferma është një show, e kam thënë. Merë me Fermën. Po. Përpara se të sjellësh këtu pafund, ka edhe këtu pafund. Kinema, ka dhe këtu... Robert, ja pikërisht këtu më qëndro. Robert, këtu më qëndro, Armina, se do marrë dhe opinionin në Arminës, pas e linja kalon të Kenkeli. Janë personalitetet kaq të ndryshme, ata që janë në finale, sa ti mendonë, çfarë mund të ketë ndodhur, që kësa e radhe nuk e përcakton do të se cili ka qënë prototipi që publiku ka dashur më shumë apo më pak. Mësa duket publiku ka dashur mozaikun. Po të shtojmë në fund edhe Baby Gina dhe Robertin, e? Atër, unë doja të diçka. Mendoj që deri tani, pothuajse të gjithë finalistët kanë qenë të pritshëm. Sigurisht që kemi Florin, kemi Gjensilën, kemi dhe Renisin. Unë mendoj që në këtë treshe, edhe pse Gjensila ka hyrë me vonesë dhe ndoshta nuk është dhënë maksimalisht oportuniteti që të tregoj atë që ajo është, do duhe që t'jepi mundësia Florit që të qëndronte dhe këtë po e them publikisht, sepse mendoj që e meriton. Përsa i përket Robertit, mendoj që ai, sepse e thash që gjithë të tjertë kanë qënë të pritëshëm si finalist, kanë qënë ata që kanë dhënë më shumë, nuk është vetëm problemi për të analizuar karakteret. Mendoj që në mënyrat të ndryshme të gjithë kanë dhënë diçka aty brënda, dikush ka qënë shumë i mirë si Qiljeta në pjesën e si amvis për të kryuar regull për gjithë gjërat e tjera. Ka patur gjithashtu njerës të cilët kanë treguar që i kanë dominuar sfidat, ka patur vajzës e ditea që ne e analizuam se qëfar publiku mund të përqej, sigurisht të ndikuar edhe nga personajët që ata kanë qënë jashtë, sepse këtë gjëne nuk mundemi që ta anashkalojmë, dhe sigurisht Baby Gia, që Baby Gia ka fituar gjithë vëmendjen me mënyrën e saj lëzonjare, edhe flirtu sepse jo, një gocë dhe i shkon një karakter i tillë lajkatar dhe lëzonjar brënda, e ka fituar vëmendjen në këtë mënyrë. Pra, gjithmonë publiku do të pëlqej larmishmërinë, sepse larmishmëria krijon një sinergji aty brënda që gjërat funksionojnë ashtu siç duhet.
Doja të bëja një koment për Robertin, sepse e di që shumë njerëz do e analizojnë këtë situatë si diçka jo normale që një person që ka hyrë kaq vonë qëndron në finale. Vetëm duhet thënë, e ka vendosur vetë publiku këtë gjë. Po, por do ketë shumë njerëz tash që ndoshta këtë gjë se Roberti kështu i ndan, patjetër. Në momentin që një personazh si Roberti që kërkon në një formë anarki, anarkia është pëlqyer gjithmonë nga njerëzit. Sepse është dëshira e kërkesës së drejtës në forma nga më të ndryshmat. Roberti ka qenë aty brenda dhe ka ngritur të gjithë fermerët në një mënyrë që nuk ishin ngritur më parë. Zgupthi ka ngritur. Zgupthi. Dhe kjo është një aftësi. Roberti ka arritur që të analizoj, ka arritur të denoncoj gjëra që aty brenda nuk shkojnë, ka arritur të fitoj vëmendjen e publikut dhe dashamirësinë e publikut në forma të tjera, edhe në debatet, edhe në përplasjet që janë krijuar aty brenda. Do të thotë që publiku këtë gjë e vlerëson. E vlerëson edhe debatin kur gjërat nuk shkojnë siç duhet, e vlerëson edhe të thënën shablon. Ashtu siç është përpara syve dhe ky jam unë, pëlqeni ose jo. Dhe kuptojmë që kjo gjë pëlqejet, është pëlqyer. E vërtet. Faleminderit Armin. Enkel. Më kujtohet. Ishte mesme kjo që bëri tani Armina, ishte sheqer e gjitha. Jo, jo. Ne na diabeti tani me gjithë ato fjalë të mira për Bertin. Nuk shkon kjo punë, nuk shkon kjo. Jo, mos urri me dy standarde. Ti vetëm për sheqer të shkymi, faqoj keni edhe. Kemi dy shalqin këtu tani, ta ndaj një. Faqoj, ai sheqeri që shiti për mjalt kohën e komunizmit, që bëshin karamelet. Po. Hodhët nga faqol. Lore tani. Okeli, pritet Kel se ka Armina një ndërhyrje të vogël. Edhe po analizojmë anët pozitive që pse këta janë finalistët, pse janë pëlqyer nga publiku. Ç'a të bëj tani? Të përplasem. Jo, kjo është pyetja ime Enkel. Më lër ta mploj opinionistën. Kjo është pyetja ime. Jo, pse mendon? Jo, Sonila, ti duhet drejtosh boll me opinione. Ti s'mund të japësh dot opinionin drejtim. Dakor. Nuk mendoj se është drejt. Kështu Engeli. Nuk mendoj që është e drejtë, Keli, se në fund ditës mbetem një opinionist. Jo, Engeli, di çfarë më kujtua? I dashur, që në pjesë të para, domethënë që kur kemi ardhur te misioni, gjithmonë thoje fjalën puzzle. I thoj edhe Fioralbës, Fiorala, kjo është një puzzle me personalitete kaq të ndryshme sa publiku o do ta përftoj të tërin, o një nga një nuk e përfton dot. Në fakt, ta finalist deri tani, për shkak të nuancave të ndryshme të karakterit dhe personalitetit që kanë, janë një puzzle, siç thotë në kryet herës. Është një mozaik fantastik. Është një mozaik që premton një finale të madhe ditë në mërkur dhe kam përshtypjen do të jetë një përplasje jo thjesht lojrash, aftësisë, shkatësisë apo inteligjence, por mbi gjitha do jetë një përplasje karakteresh. Dhe deri tani unë shoh finalistë që janë që e përfaqësojnë këtë format në këndvështrime të ndryshme, pra mbetet e gjitha për të parë, mbetet e gjitha për të fituar, më duket sikur të mërkurën ka një lloj restarti ferma dhe pikërisht ky restart do ndodhë brenda një nate dhe për çfarë do thoni ju për 100 mijë euro. Por puna ime nuk është kjo sot. Puna ime është të bëj dormenin, të hapë dhe të mbyll derën, sepse është dikush që po pret atje domë. Kemi mentorët, mentorët e Robertit dhe të Babygjis. Eshe? Tani në fund kam mentor dhe unë, të drejtë për mentor. Po, ke mentor Robert, edhe trish drejt. Edhe ta presësh. Unë e di kush do vi. Edhe ta falenderosh. Unë e di kush do vi, do vi Valeri. Mirë, Valerin, Valerin. Bravo, gjete. My baby girl, wow, you look amazing. O zot. Sa mirë që e ke. Gloria për Baby G. Shikojeni. Shumë bukur këto jashtë. Jeni bërë shumë të bukur. Dhe si që shërë Robert, Valeri për të. Në fakt është Kristi, djali i Robertit. Sa të kompliment. Zemrat e mia, jeni shumë të bukur. Shumë e bukur. Nga marrë ma ushë. Po është fitusi. Ajo, nisë herë. Dhe vjen një ditë o Robert, kur fëmijët nga bëjnë mentor. Sonila! Ha kuptosh! Të zëvëndsojmë unë nga Kristi? Më thuaj! Të le Kristin këtu edhe unë? Që të zëvëndsojmë?
Do ta mbarosh Robert deri në fund si dënim këtë punë. Aman. E jo, nuk ta jap atë knejsi. Jo. Lere Kristin se ka bërë rrugtimin e vet. Do t'jap 10% të çmimit. Atëherë më lër të mendojmë pas publicitetit. Do bëjmë pazar, okay. Më lër të mendojmë, jo, ose më josh? Jo në vetë si do të them jo më një herë. Do përpiqem të negocioj me Agaj. Bëj mizet. Se unë do e fitojë, s'ka këtu asnjë që Robert, më dëgjoj me vëmendje. Robert, ja kam thënë, blidhuni të gjithë. Lidhe morenke, lidhe. Lidhe morenke. Lidheni, Kristi, merre. Atëherë, më dëgjoni me vëmendje. Rregulli është ky. Mentorët ulen pran finalistëve, nuk flasin më me asnjë nga konkurrentët, vetëm me finalistët. Me Robertin, por nuk duhet të flisni me tjerët përveç se me lojtarin për cilin ju jeni fermerin, me cilin ju jeni mentor. Keli, vetëm një moment, ju uroj mirëseardhjen Kristit, i cili hyn për herë të parë në ferm. Këtu nuk ka koltuqe, këtu nuk ka lampadar, këtu ka mullar. Të pëlqen? Kris, më dëgjon? Po, të ndigjoj, po kam qik probleme këtë paketën e ETC-s. Ka probleme infrastrukturore, logistike më saktë. Po, thoja, këtu nuk ka koltuqe dhe lampadar, këtu ka mullar. Si të duket? Sot sonila janë vetëm me ngjyra, se kam Bertin e kam shumë të zi. Po, pra po. Tani, Kris, të thamë, tu nuk ka koltuqe, nuk ka lambadar, po ka mullar. Si duket? Ka mullar, po që është kjo mullari? Mullari është një vënd që dikur të pare tanë e përdornin për të shtuar popullësin. Të shtojnë popullësin? Po, po, po. Popullësin e gomerve, se jepin për ngrënë. Se përqanë kumtove. Enkel, falimderit për shpjegimin fshataresk, shobanesk, që përre. Pa tjede, kam në të dhe unë që hovin si ty. Ndërko, ndërko, ju falenderoj të gjithve. Do të kalojmë në një moment tjetër, ndërsa presim, kemi në fakt edhe dy personajet e tjerë, kanë betur Gjensila dhe Flori. Renisit, edhe njëherë i kujtojmë që është sfidant, ndërko që sfidantit tjetër do dalë mes Gjensilës dhe Florit. Flori, si ndihesh në këtë moment? Mirë, nuk kam ndonjë ndjesi kështu... Mirë, unë kam marrë këtu që sfidojmë, kështu që nuk do më përqende nëse do kalon dhe... edhe një gjusë në finale pas sfit. Dhe më thënë, me zi e pres një sfit. Në fakt, kjo do ishte sfit muskujsh, ti me Renisin për balë në një sfit. U shfitom tia për Reni? Dhe të fitoj me i mirë, unë kam dregu që s'kam shumë fatë. Po Renisi që thotë? Po Renisi që thotë? Po Flori është, sigurisht, është sfidant i fortë, kështu që do mbetet në arenë për të parë si do shkojë. Gladiator është do t'jetë e sotë një. Në qovë se do jetë Flori gjithmonë, në fundë. Do ishte një përplasje titanësh. Përplasje... Gjensila! O, Gjensila. Se folëm për titanët e dashur Gjensila, që do shkon ka i shumë e bardha. Falim derit. Urime njëherë për rukëtimin tëndë deri këtu. Edhe unë e kam shijuar pa fund. I mora atë që ka undesha nga ferma. Jam shumë e lumtur që u bëra pjesë. Po ashtu edhe shumë koshiente për atë që ka më priste edhe për këtë pik. Prit, se s'kemi arritur, Gjensila, nuk është fjalimi i lam të mirës, prit. Nuk i djetë, mund t'jesh finale, Gjensila, ti ku fjalimi kotë. Gjensila, lërë fjalimi, fute në gjep këtë letrën dhe nëzirë nga gjep i letrën tjetër, atë të emocioneve në këtë qasë. Dhe ma thuaj, që farë ndjenë? Realisht do doja që pjese finales e meritojnë që t'jenë ata të vjetrit. Ose e një që i e Gjensil, po atë e ti ku kliko. Dhe nuk më vjen as pak keq në qofë se unë sot largohem dhe realisht ju përgëzoj që të gjithve. Do doja që të gjithë... Po ishe pra këtë fjalim, ishe fjalim dine. Jo, fute në gjep këtë fjalim dhe nëzirë fjalimin tjetër. Lëre Gjensila se di që i emocione. Jam shumë e lumtur që ka marrë dur këtu dhe realisht do doja që t'i isha pjesë që nga fillimi. Në fakt dhe unë e kam mënduar, Gjensil. Edhe unë e kam mënduar. Por ja që jeta të surprizon në disa mënyra që... Me gjitha të shenjën të ndë e kelon. Dhe nuk i djet, ndoshta me finalen, ti dhe Roberti mund t'jeni dy rastet e reality show-ve të cilat thyen një lloj tabuje që ata që hynë me vonesë nuk arrin do të fitojnë simpatinë e publikut. Do mbetet për t'u parë. Por nuk kemi arritur ende në emrin e finalistit të radhës, apo të sfidantit të Renisit. Sepse do të kalojmë në një tjetër sfid, e cila është luajtur, kësa radhë është sfid gatimi, sfid galateo.
Dhe nga kusht tjetër, përveç se nga Diama Resort Conference and Spa, e cila u ka dhënë mundësin konkurentve të ndahen në skuadra për të realizuar në nënkujdesin e shef Gerhaldo Agolli dhe menageri David Hyka këtë sfid. E ndjekim pak klipin. Fermer, resorti luksoz me 5 yje Diama Resort Conference and Spa ka sillë sot në ferma VIP stafin e restorant Diama. Menageri dhe shefi i kuzhinës do të mbikëqyrin sfidën që do të kemi këtë mbrëmje. Diama meriton elegancë. Kur të vijë momenti, do të mirëpresim stafin duke nderuar fermën dhe agar. Mirëmbrëma, si jeni? Mirë se erdhët. Pjesa kryesore fillim është te pjesa kuzhinës, që do injicioni të gjitha të brenda, pastaj nga çdo grup do dalin te pjesa jashtë të tavolinës. Ashtu thjesht duhet vendosë drejt. Jo. Është mërmsh. Atëherë po ja them të dyjave, si kanë kratë djathë, prunin kratë majtë, lukën kratë djathë. Qa tjetër duhet në salë? So kemi këtë, kemi këtë, kemi, e kam fut. Kam fut këtë, këtë, edhe këtë. Salë soj, salë soj, salë ke pjata, janë dy biskotat e para, do lagen me kafen, po, dhe i shtot kremi. Jo, jo, po të gjë, mos ta i merë njëve. Ec, me flori, mos më bukur. Pastroni karkalecat! Me qa po ecin dhe të një banorët, është grupi që ljetës mos ka boj, që është pak më në avans. Pjata për shumën qëse është një nga pjatot me është vendos, që temi, 2 cm nga tavolina, të gjithë pjatot dhe një loj. E distancat është më mirë, okej. Edhe me pjesën e vendosurje të pirunit dhe të lugës të mësirën. Por që unë mendoj që gocat e kalojnë klasën, e kalojnë provën dhe janë okej. Okay. Salata është në rregull, tartari është në rregull, marinimi është okej. Okay. Salata detoksit është mjalti për sipër dhe jo brënda ke dresimu. Një nevojitet më shumë krem. Ka të lumë goja, vla. Në marinim, në shije, është më mirë. Skuadra tjetër, risotto është shumë mirë. Atlum goja. Edhe në zgjerje dhe në marinim. Atlum goja. Risotto për moshë okay. Atlum goja. Kjo është e mirë, vllai, këtë duket. S'ka sheqer, sepse prova un kremin e këtyre shpars, s'ka kokër sheqeri mre. Është më mirë se sa e skuadrës tjetër. Me shefin e kuzhinës dhe menaxherin e Diama Resort, Fermer. Po. Kam komunikimin e vendimit për fituesin e sfidës. Okej. Okay. Sipas juris, fitues është grupi i përbër nga... Ripak Paus. Qiljeta, Ditea, Flori dhe Roberti. Urime, urime mjeshtra. Të gativin dhe të Galateos. Tartarin e kam përru të adisha. Në aty o halmo, Robert, ti ke ndikuar shumë të këfjesa e Galateos. Jam e bindur. Bëra tartarin, unë më kam suar Kristi. Tartarin e përru, po i dhash dhe dekorin e logos firmës. Aty u emocionu në ta, edhe kur e hëngri tartarin e i... Tjetër histori, Danilë, lërë se jemi dhe pa ngrën. Grupi kundështar ka qënë brilant në basi i kënë ata. A, prit, e grupi kundështar, prit. Êshtë e vërtet që kjoj tartari ju edhe ishit më të mirë, këmëton? Prit, se grupi kundështar, pavarësi se jemi në gjusën finale, dhe ju mendoni që duhet jemi vetëm shërbet e baklova, ka një dënim? Do gatuaj... Po, ka dënim. Të të rinisi në këtë moment, po mirë mo, edhe sfit, edhe dënim, po gjitha për sot e këshin lënë mo. Po pse u dënumë? Dënim, kështu është? Po maksimumin. Kështu është ferma, rinis? Êshtë dënim e ekzemplar, unë e di për u kafe. Humësit janë humbës, qoftë edhe me një sekundë, qoftë edhe me një pikë. Ashtu është. Okej, do gatuin për... Dhe në fakt, dënimin, Agaj ja ka kërkuar Diama Resort. Pra ajo që vendosi për fituesin, ajo duhet vendosi dhe për dënimin. Dhe dënimi është ky. Në fakt të gjithë keni fituar 5 ditë në resortin Diama, all inclusive, merri familjarët tuaj në një trajtim special pikërisht në resortin i cili ofroi dhe këtë mundësi. Jeni të gjithë fitues. Resorti ndodhet në zemër të Golemit, 5 ditë ultra all
all inclusive me të gjithë kujdesin, dashurin, kuzhinën, galateon, trajtimin që meritoni. Urime, faleminderit Java Resort. A gaj vion të përmendi që mund të shkoni me familjarët tuaj. Në fakt, nuk kanë të drejtë të zgjedhin se me këtë shkojnë? Jo domosdoshmërisht me familjarët? Jo, jeni me një nga familjarët tuaj ose me një nga dashurit tuaj, por duhet ta zgjidhni mirë sepse janë 5 ditë dhe mund të mërziteni. 5 ditë pikërisht pra mirë. Nuk është një fundjavë. Jo, për ty ja. Jam shumë dakord. Okej. Sovira, në qoftë se ti do ishe një nga të zgjedhurit, kush do të dëshiroje që të zgjidhte? Edhe njërë si ishte kjo në kelë, si ishte pak e vështirë. Në qo se unë do isha një nga të zgjedhurit? Pra. A, të fermerve? Me mua. Në kelë, ka gift card për ty? Me mua. Faleminderit, Sonida, e kuptove, lërë. Sepse unë dhe Armina, mendojmë që tre opinionistët i meritojnë 5 ditë. Pa tjetë. Në spa. Nëse ne e lëshuam një mesazh në shishe, po e gjeti dikush në det, ndoshta si thua Armina. Absolutisht që po, e meritojmë. Okej, pasi u ëmbëltuam, vjen momenti i një finale para finales. Sepse kemi dy konkurent, njëri kandidat për finalist, dhe tjetëri fermer, kandidat për sfidant. Cili do tjetë finalisti i radhës, i cili së bashku me fituesin e sfidës, do t'i bashkohet së mërkurës e lume. Gjensila, Flori, ndjekim klipin. Ajo që unë kam vërre, ishte fakti që të gjithë këtu kanë korniza. E kanë të logaritur deri ku duan të shkojnë. Pra, çfarë do lloj gjëje që të ndodhë, kanë një autokontrol. Ose shkëputen, ose bëjnë sikur s'dëgjojnë, ose thjesht mbajnë se hirë. Këtë do bëja ndryshe. Nuk do lejoja që të normalizoheshin disa gjëra dhe do kisha mbase më shumë kohë për t'i ndjekur nga mbrapa, t'i nxirja pa nga këto korniza që kanë vendosur, por është e pamundur të bashkëtosh, të kalosh 24/7 për gati 3 muaj dhe mos kesh një opinion për situatat e caktuara me njerëz që ha, pi dhe flet. Unë nuk e di nëse kjo do merret për mendje madhësi, por me të vërtet ishin gati të gjitha gjërat, po them 80% të rasteve, të personazheve, ashtu siç e kisha menduar, ashtu siç e kisha parashikuar. Surprizë për mua ka qenë Renisi. Me ato 2-3 biseda që kemi bërë, biseda shumë të bukura, edhe për njeriu që është. Unë kam ardhur nga Hiçi dhe kam bërë punë stalle me aq sa kam mundur. Jam përshtatur dhe ata mos e vënë në re që ka një të re këtu që nuk di të bëj asgjë. Kështu që po, dikush mund të bëj në një javë atë që nuk mund ta bëj dikush edhe me zgjat një vit ky formati. Më tha një ditë Çylieta, je bërë në rolin e gazetares. Atë që s'e ke treguar, që s'ke mundur ta tregoj, un po të bëj një pyetje dhe un po të bëj nder. Edhe bën një bashkëbisedim dhe un pastaj e gjej veten tek ajo përgjigjja jote dhe e shtjelloj. Këto janë bisedat, nuk është janë enë të palar. Kush do t'i laj? Pa, ty o letërin se janë është Lavastovilia, që është kjo e nëse në avdi që dhe nga duart me qëra fjallë. Dhe doja shumë t'i isha që ditë një, sepse është një eksperiencë, kjo është realisht një eksperiencë një herë një jetë. Kështë momenti që me vërtet që po të shofë me një sy tjetër, sepse ti nuk e njëri i keq. Jo, unë kam qënë kurbani, mendoj. Je shumë e qiltër, je shumë naive, këshu edhe nuk me ndonë keqa. Unë vetë po shofë ty, të më thëmë, komplet një tjetër personaj. I dhe mbrapa shpinës, kemi dhe pak kolle ta kalojmë mirë bukur. Për të thënë vërtetë një periudhë shumë vështirë, pasi shkëputa kontratën me punën për cilën u bëja prej 2 vjetësh, kur më erdhi propozimi i fermës, fillova të kemi një lloj shpresë dhe mendova që ky ishte shansi im i artë për të
për treguar veten time. E ndjeja veten pak inferior për thënë të vërtetën, krahasim me disa të tjerë që ndoshta kanë dhënë më shumë sesa unë në fushën artistike apo famën. Nëse do të flisim për një strategji, kjo ka qenë ajo që unë kam dashur tregoj dhe të ndjek punën. Fillova ta gjej veten nga java e dytë, nga java e tretë kur mbyta edhe këtë mallin për familjen. Atëherë kur ti ke menduar që tashmë do të shkojë gjëja e qëtë, fillojnë dhe vështisohen. Ndiheshim dhe mirë me një tjetërin që flisnim, bënim. E gjithëm vetëm të përfshirë më shumë në punë të fermës. Mu Valerin nuk e kam urryer në asnjë moment. Jam një nga lojtarët më të dobët që ka pasur kjo shtëpi. Dhe pjesën e lojës, gjithmonë e kam pasur problem. Nuk është se jam asocial, po e kam shumë të vështirë dhe kam thënë për ditës parë të bëj shoqëri kështu të më njëherëshme. Nuk mund të gabosh dy herë me një njeri. As tre herë. Kë kam dashur, jam ofruar unë të qëndroj aftë. Unë për brënda kam qëndruar me njerëz të cilët më kanë dhënë mundësi të shprehem. Berti është një intelektual. Dhe kjo më bën mua si njëri, ta gjej veten me atë dhe të qëndroj. Një nga njerëzit më me humor që unë kam njohur, ka qenë Robert Berisha. Ka ardhur jashtëzakonisht shumë keq kur është detyruar të largohet nga gara. Jam lidhur shumë ngushtë brenda me Marianën, me cilën kisha një raport, po këtu brenda ishte si një nënë e dytë edhe për mua, ka shijuar Marianën këtu brenda. Buçkon e kam vlerësuar jashtëzakonisht që prej sfidës parë që ka pasur me Dionisin. Ka pasur një qetësi olimpike në ekzekutimin e gjithë secilës prej sfidave. Mendova që mund të ishim shok shumë mirë dashur rezultat. Ditean, situata ka qenë pak më komplekse që prej fillimit. I kam dhënë maksimumin që mund të t'japi një kundërshtar në një garë ku kemi ardhur vetëm për ta fituar. Nuk e di se si do jetë situata jashtë, nuk e di ku ndahet kufiri i lojës me të vërtetën. Nëse do të cilësoja njëri tjetër është Dionisi. Respektoj shumë si djalë, ka ardhur të bëjë lojën e tij këtu brenda. Problem kam pasur Elsën gjithashtu. E kam nuhatur relativisht shpejt për misionin që ka pasur. E vlerësoj shumë dhe e kam shprehur edhe herë tjetër që nëse Elsa do të kishte ardhur një lojtare thjesht këtu brenda, meriton dhe ta merte shmimin pa hyrë në asnjë sfidë. Pyetja ime është çfarë kam bërë unë çiljetës? Ku kam gabuar unë në raport me atë për të pësuar këto sulme? Se në këtë pikë të lojës që jemi, ajo në raport me gjithë të tjerë të shkëlqyer. Dita kur Mia ka ardhur dhe më ka bërë surprizën këtu brenda, pasi kisha marrë Aimalin nga Roberti, gjithë ajo paradite që unë kam kaluar me atë në raport me kafshët, me mënyrën, me mallin që më kishte marrë, me vetëm një baba mund të pa kuptoj se sa e vështirë ka qenë të qëndruarit larg pa e parë. Dhe ka qenë dita më e bukur e jetës ime prej fermerit. Sot t'i vije një emër gjithë rrugëtimit tim këtu brenda në fermën VIP, është do të ishte aventura më e çmendur e jetës sime. Po unë nuk kam ardhur këtu për 100.000 euro. Unë kam përgatitur veten që nuk do ta fitoj këtë format. Nuk e di se çfarë më pret kur dal për jashtë, por edhe nëse nuk ka funksionuar, më mirë do bëhet. Kemi parë dy klipe dhe kujtuam fillimisht si kur ishte fituse Jesi, po jo. Pastaj pam Florin. Në fakt, nuk do të vendosim as ata që janë atje, as ne që jemi këtu. Do të vendosim mentorin. Cili është mentori që do hyjë këtu? Ai përcakton se kush është finalisti i smërkurës dhe cili do të jetë fermeri që do të sfidohet me Renisin. Duhet shkoj të marrë mentore. Gjithave, zemra më shkon të Çiljeta si fillim, dhe si mund të më kërshmar nga atë të ndjerë. Do kesh kohë të përqafohesh me gjithë, por fillimisht do nga të regosh kujtë e apësh medaljen, sepse gjithë e din që ka ardhë për Gjensilin. Dishtë e din që ka marrë për Gjensilin? Unë e kam zakon që e ka marrë veç për vete këtu, okay. Sepse kush më shumë se unë e ka vëndin në këtë finale, edhe kush më të merituar e ka vëndin këtu, unë se di se qa bëjnë të tjere të herë pa mua këtu, edhe... Ti ke djalin tënd të mirë këtu a për vetes, kështu që s'ta kam merakun për atë. Tu do të ke urë. Sfidohesh dot me Valerin?
Gjithë ditën. Që kur kështu? Je gati të sfidosh? Ke marr, un kam libro gati. Ke marr rrobat e dhura? Po i kam marr patjetër rrobat e sfidës dhe shumë rroba tjera, në fakt sepse do qëndroj gjatë dhe edhe kur të mbaroj ferma të gjithë do ikin në dorë këtu. Atëherë hape dhe vendose medaljen. Kjo medalje ka pesë shumë të madhe. Ka dashurinë më të madhe të publiku shqiptar. Dhe unë mendoj që t'ia vë vetes, sepse e meritoj. Ka që gonca e prizë, do më thëmë. Si thoni? Qëpar do të mendoj? Stolina, është të mama po jo? Të shoh, Valer, të shoh në atë sfond blu, ajo medalje, në fakt, mund t'ishe një finalist shumë e mirë, por t'i e di sa kokforta janë sfidat. Dhe pajtoj me fatin, pajtoj me sfidat, pajtoj me gjithë shkatë bukur që ky format dhe ky produksion ka realizuar për të gjithë. E kam thënë dhe më përpara që të gjithë që nga fillimi, që nga starti, kam thënë që të gjithë janë fatlum. Askusht më besoj, por ndoshta tani më besojnë gjithë dhe të gjithë e mendojnë që kam drejt apo jo. Me gjitha të Valer, të ka dhënë mundësin kjo ferm, që pavarësisht si ka qënë dinamika e rrugtimit tënë brënda fermës, sot të kesh mundësin të shpërblesh ose të shpaguash. Kush do t'jeti shpërblyri, kush do t'jeti shpaguari? Të dy të mbetërit i du shumë, me Gjencilin kam një histori shumë male, që datonë para shumë viteve, sepse të dy kemi pasur një eksperiencë të jashtëzakonshme. Edhe e di Gjencila se sa gjanë e kam. Këtu jam edhe me një person tjetër që kam mbetur për të shpëtuar, që është një shok i mirë, shumë i mirë, për shumë vitesh për mua. Të dy janë njerëz të jashtëzakonshëm. Të dy janë shumë të mirë. Mendoj mirë, Valer, mendoj mirë. Por unë mendoj që prapë ta mbaj unë. Valer, e di si thonë për hakmarin. Hakmarja është një pjatë që serviret e ftohtë. Tani, o do t'i japësh një pjatë të ngrohtë Gjencilës, o një të ftohtë Florit që ti e di shumë mirë për çfarë bën fjalë. Ndaj e mendjen. Çfarë ka vendosur publiku dhe si të ka urdhëruar verdikti i sovranit? Sovrani ka vendosur që unë të mbaj fjalën dhe unë kam thënë që Florin do t'a qojnë në finale, kështu që Flor. Finalisti i radhës i Ferma VIP në edicionin e saj të parë është Flori! Urime, Flor! Hajde, Valera, hajde. Urime, ndërkohë Gjencila. Urime për pjesëmarrjen tënde, për mënyrën si u shfaqe. Çfarë do të më thuash? Ta vazhdoj tani fjalin ku e lash? Jo, vetëm një sekond, një moment, vetëm një sekond, Gjencil. Çfarë ndjen në këtë moment? Jam shumë e lumtur. Je gati për sfidën? Dhe madje edhe gjatë klipeve, po i thoja Florit, inshallah je ti, inshallah je ti. Je gati për sfidën? Dhe Flori mund ta konfirmoj këtë gjë. Unë për sfidën nuk është se jam shumë gati, do respektoj formulën dhe do... Pa tjetër do shkoj në arenë, si të gjithë, për të plotësuar edhe protokollin e fermeres, dhe do përpiqem t'ja maksimumin tim me atë problem shëndetësor që unë kam, por normalisht do respektoj çdo formulë këtu. Dhe kjo të nderon, pa tjetër Gjencila, dhe pavarësisht si mund të shkoj, ne kemi parë që në sfida, sa do që përgatitja vlen, po shpesher fati ka dozën e ti, dhe varet se yjet çfarë kanë vendosur në qiell. Reni, si ndihesh tashmë që mësove sfidantën tënde? Me thënë drejtën, nuk më vjen mirë në radhë parë që jo në raport me Flore, në për përgjithsi që Gjencila do ishte në këtë renditje. Pastaj nuk më vjen mirë për faktin që nuk do doja të kisha Gjencila, do doja të kisha një qun, një mashkull në sfidë. Po, është verdikti i sovranit a i Renis. Po them, ndjesin tënde. E di, ndjesin tënde, të shumë të shumë mirë. E treta arsye pëse nuk më vjen mirë është sërish, sepse unë e di që Gjencila ka një problem shëndetësor i cili nuk e lejon të japi 100% në saj, po edhe si kur ta jepte, prapë sërish, nuk jam rahat, nuk më vjen mirë. Edhe nëse shkojnë finale, se qasë bëmba ki i tjetë e, edhe nëse shkojnë finale, nuk do shkoja shumë i lumtur, do më thënë i plotësuar 100%.
Megjithatë, e kuptoni të dy që pavarësisht rrugtimit që keni patur, Tirenis qen kryetherës dhe Xhensila rrugës, gjithsesi fati i finalistit dhe më pas i fituesit shkon nëpërmjet rregullave të mirë përcaktuara dhe shumë mirë mundet që t'ia zbrazim natën këtyre rregullave dhe formulave. S'kemi çfarë bën tjetër. Do duhet kisha o Florin, o Robertin ose Dionisin, ndoshta kam shumë shok. Do ishte sfidë më fair, por gjithsesi publiku ka vendosur kështu edhe. O mos e neglizho Xhensilën, jo më kaq. Jo nuk bën neglizhoj fare. Kur thua fair. Gjithçka mund të ndodh, por kur thua fair, po mund thuash sipas dëshirës, po për fair u them prit. Nëse do të fitoja, nuk do shejoja 100%, kjo është ideja. Megjithatë kështu janë, të ndar zarat e fatit, kështu deshin e publiku. Vin tek un. Po, vin tek ty Enkel dhe bëhen gati për sfidën. Jam të dy fermer të jashtëzakonshëm dhe bitë gjitha janë shokt mirë, miqt mirë, por dhe me etikë goxhat lartë. Sfida që na pret pas pak, kam nevojë për pak kohë, jo vetëm për ta shpjeguar, por edhe për të përgatitur, është komplekse, sepse është sfidë e gjysmë finales. Dhe krijuesi i sfidave ka harxhuar jo thjesht fantazinë, por gati pjesën më të madhe të resurseve të pashtershme të fermës. Pra shfrenuar në këtë rast. Prandaj unë do ju kërkoj të dy fermerëve, pavarësisht nga ndonjë problem që mund të kesh ti, Xhensila. Pavarësisht nga një çështje etike që mund të të rëndoj ty, të jepni maksimumin sepse do të ishte me të vërtet mëkat që kjo sfidë kaq bukur e përgatitur mos konsumohej. Sepse në pikpamjen e spektaklit duhet parë, sepse duhet vlerësuar dhe ata të cilët i kanë krijuar. Ka dhe njerëz që punojnë jashtë kamerave, të cilët kanë arritur deri në nivele inxhinierike. Prandaj, duhet parë edhe për ata që na ndjekin, për ata që na votojnë, për ata që shpenzojnë para nëpërmjet telefonave për të zgjedhur se kush duhet sfidohet apo jo. Vetëm pas pak kërkoj kohë. Vetëm pas pak ne do t'ju japim të gjithë kohën e nevojshme, do të kemi edhe periudhën e publicitetit, e cila do të ndihmojë për përgatitjen. Ju uroj shumë suksese Xhensilës dhe Renisit. Fitoft më mirë Mariana. Mariana, ma thua ti, kur të flasi Mariana? Se sipas rregullave, se më thonë që po gërhet pak agaj. Sipas rregullave nuk duhet të flasi, duhet të flasi vetëm me Dionisin. Po nëse ke ndonjë sapo gërhet agaj, thuaje shpejt Mariana, thuaje. Thuaj, Marian, çka ke për të folë? Kur do flas unë? Tani mund të flasësh, thot. A shu thasë se dëgjova? Po. Do flas tani? Po, po. Kur shqyr? Ika. Jo, jo, po me zot ullet. Jo, me fermerët jo. Jo, me fermerët, vetëm me kamerë. Dionisin. Në qofë se kemi që... Do me folë me gjithë, po, me Dionisin mund të flasësh. Me Dionisin, po. Jepi me Dionisin. Jepi gjithë. Jepi spektakël me Dionisin. Musical po të duash. Po, ma dhe shtore. Vetëm pas pak. Vetëm pas pak, ne dy lëmë kohën e domosdoshme, ndërkohë. Do doja ta mbyll këtu lidhjen me arenën, e ngel vetëm pas pak, pas hapësirës publicitare. Do të jemi në sfidën e cila do të përcaktojë edhe finalistin e fundit të sezonit të parë të Fermës VIP. Tashmë i kemi edhe finalistët sipas renditjes dhe unë dua edhe një herë t'ua bëj me dije ashtu siç kanë qenë të renditur. Përveç Shiljetës, e cila fal Hajmalis që u dha të hënën nga Xhensila e siguroi finalen e saj, janë finalistë Dionisi, Ditea, Roberti, Baby G, Flori dhe pritet dhe fituesi i sfidës midis Renisit dhe Xhensilës. Vetëm pas pak, por më parë do doja të bëja një tjetër falënderim, një falënderim të shkurtër për Sezon Dekor, i cili ka mundësuar të gjithë mobilimin e shtëpisë. Të nderuar të shikues, ju pres vetëm pas pak me sfidën.